посмотрите ваш дом. Это не метод, скорее не метод, а метод с графикой. Это сделано с системой эквационной вели на оре, медвед панюра. Кто экем длом не систем эквационной вели на оре, медвед панюра? Çka është metoda grafike? Ne edhim se se cilë i për këtyne dy ekuacionet, në të vërtet ekuacionet lineare janë drejtëza. Forma e një drejtëze është y e barabart me kx plus d, odër a i përse nuk është në nëzitu, do më hëmë, shifët y është në funksion i x-it edhe tashtë. Detyra jonë është këtu, mi shëndru këtu në këtë formë, edhe mi bo paraqitjen grafike të ekuacionit parë dhe dytë, të ekuacionit parë dhe dytë, edhe pikprerja, në që se ka pikprerje, të këtyre dy ekuacione, ose zgjidhje e sistemit të ekuacioneve me dytë panjora. Prej të parës, 2x e qesëm në tjetër, do më minus 2x, pra del tha y-i është e barabart me minus 2x plus 1, apo 1 minus 2x, se vjen ligji i ndrimit të vlerëve. Minus 3 plus 2 është barabart me 2 minus 3, s'ka problem. Edhe këtu, e ndrojmë plus x, edhe kem y është e barabart me x plus 4. Një mënyrë e lehtë për me gjetë pikat e se kur i kiti caktum dy pika të një ekuacionit drejtës, atë drejtës ose për caktume. Mu, lirisht, për qëfar do të lere, jep lirat x edhe gjon y. Mu, milon lirat x 1, 2, 3, edhe gjon 2 pika, me ato 2 pika e vizatë nëjë. Po, ma e leta, ma e leta është, gjithë herë, i merë vlerat për x-in, gjithë herë e merë 0, edhe e këshyrë y-in sa është. Në rastin e dytë e merë për y-in 0, edhe e këshyrë sa është x-in. Kjo është pika të ndërprerë, kër e marë vlerën x-in 0, unë e këshyrin të vërtet që këtë drejtë ku për ndërpret bushtin y. Pra, këto e kemë tash ekuacionin e parë jemë tu e zgjedh ose drejtën e parë e vizatoj. Kur t'ja japshëm, y barazime 1 minus 2x. Kur t'ja apëm vlerën 0, 2 herë 0 është 0, y është 1, edhe rasti dytë, kur t'ja japëm y-lonit 0, kur y-lonit është barazim e 0, pra vjet, 0 është e barabart me 1 minus 2x, 2x-in e qesëm këtun, 2x-i është e barabart me 1, pra x-i është e barabart me 1 e dyta, ose 0.5. Pra, tashtë, një e dyta, kjo është një e dyta ose 0.5. Tash i vizatojmë në grafik ku janë këto pika. Kur është x i 0, x i 0, y i 1, është që kjo pika që do. Kur e kem y i 0, ndërsa x i 1 e dyta, ku është 1 e dyta, është që kjo pika që do. Edhe tash, pasi të metoda grafike, të metoda grafike, është e rëndësishme, është e rëndësishme, që vizatimet tjenë të sakta, atëherë, ju që jeni në shpi, mund përdojnë me drejtëza, me vizore, mesen, unë masi nuk kam kësi mjetë speciale që përmanë që të falë libelën edhe
popshare mesela suçtu ki ya bir ban visa tedarik da ele eban nitrit çek kanon çok dibika. Adam ha, aşk miyim misal, pşamı çünkü drejzani, ose ithu e vizatën e kërësion ithu ypsiloni është e barabartë me një minus 2x. Qka mund me bëhë tjetër? Tash vazhdojmë njëtën procedur e bëjmë edhe për ekuacionin e dytë. Kur x-i është 0, ypsiloni është 4, edhe kur ypsiloni është 0, x-i është minus 4, 0 është e barabart me x plus 4, minus 4 që në qesëm këtu, minus 4 është barazim me x, pra x-i është minus 4. Edhe e vazhdojmë edhe këta i para qesëm, tash, kur x-i është 0, y-i është 4, po shifë që ke pike qëtë. Edhe kur y-i është 0, x-i është minus 4, edhe në hetë, e shpërëzojmë këtë farë nivellën e bukur, edhe e bojmë një ndërpere, këtë një zi, një vijë e bojmë. Ta është, këti grafiki, dhe më hëndi aljojmë emin, ashtu që e ka më razime x plus 4. Edhe, esenca është ashtë kur e kena bo këtë farë grafiki, ku është zgjidhja time, ku është zgjidhja të? Që kjo, pikë ndërprerje është që kjo, tashtë vetëm kalën, kur të me gjithë x-in, shkon pushtë, kur të me gjithë y-in, shkon pushtë. Tashtë, në varsështë se që kena bizatu grafikat mirë, i cakton saksisht, mu për afërsisht për ndër që pika m me koordinatat minus 1 edhe 3, dohet më konë zgjidhje, e provojmë të akshyrum apo del, saksisht, e provojmë të e pora 2 herë minus 1 plus 3 është e barabart me 1, pra kje minus 2 plus 3 është e barabart me 1, edhe 1 është e barabart me 1. Kjo është pak a shumë, metoda grafike, do më honë, vizatimi të të mundhon se të zgjedhë me metodë grafikin, që se ndare të ke bo mirë atër, saksisht nuk delë zgjedhja qysh është. I bon x në y, ndare të cakta, e vizaton grafikun e parë, grafikun e dytë, me që të farë koordinatat x0, y0, pikë ndërprerja e gjumë, edhe që kjo është pika gjithë herë zgjidhja e ekuacioneve me dytë pa njohëra është pikë prerja e drejza. Në që se ka, në që se jënë ekuacionet që janë bashkë njën e pjetjetit, atë drejzat janë paralelje dhe nuk kanë pika. Kjo është pak e shumë metoda grafike. Ju falemderoj për vëmendjen. Në që se ju kanë pëlqyer videot të mija ose kanalin, ju lutem, mund të abonoheni, po mund edhe të pëlqeni videot të mija pa tjetër. Këshillat, sugjerimet janë të mirë së ardhur, shifrimi, në skenime të tjera. Zot mirë.